تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وزم لزيمنا ليبرت الشريعة إمام أبو بكر حسين الأجري رحمه الله ما أشبقي من أبو بكر محمد بن الحسين الأجري ما أشبقي من الشيخ ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله. Vazhdojmë në temën e njëjtë që e filluam, që është për nxitje për ndjekjen e Kuranit dhe Sunetit, dhe i lexuam disa haditheve e thera, mbetëm të shpjegimi i fjalës Muadh ibn Jabalit radiallahu anhu, i cili paralajmëron në mënyrë kategorike ndaj fitneve dhe bidateve, si dhe lidhje me kokat e bidateve të cilët shpikin gjëra të reja në fe. Pra, e ka transmetu Imam Azhuri Rahimehullah këtë efer me zinxhirin e tij, thotë prej disa prej, dëmë thonë nga Jezid ibn Umejra, i cili ka qenë një prej nxënësve të Muadh ibn Jabalit radhiyallahu anhu. Ai ka thonë: "Kana la yajlisu majlisan lidh-dhikri hina yajlisu illa qal." Do thot çdo herë kur është ulur për një mezhlis të diturisë Muadh ibn Jabali, gjithmonë ka thonë: "Allahu hakamun qist." Do thot Allahu është gjykues i drejtë. "Halaka al-murtabun." Janë shkatruar njerëzit me dyshime. Edhe pastaj një prej ditëve ka thonë Muadh ibn Jabali: "Inna min waraikum fitanan yakthuru fiha al-mal." Do thot pas jush do të ketë fitne të shumta, në të cilat shtohet pasuria, "wa yuftahu fiha al-Qur'an," dhe përhapet Kurani, "hatta يأخذه المؤمن والمنافق," sa që Kuranin do të amsojnë edhe besimtari edhe munafiku, والرجل والمرأة, buri dhe gruaja, والصغير والكبير, i madhi dhe i vogli, والعبد والحر, i liri dhe robi. فيوشكو قائل أن يقول, dhe në atë ko në një njeri do të thot, ose do më thonë shumë prej njerëzve do të thonë: "Mali nasi la yattabi'un ni wa qad qara'tu al-Qur'an." Do të thonë, pse njerëzit nuk më pasojnë mua kur unë e lexova Kur'anin? "Ma hum bimuttabi'iyya hatta abtadi'a lahum ghayrahu." Thot, ata nuk do të më pasojnë mua përderisa unë nuk shpik diçka tjetër që nuk është në Kur'an. Thot Muadh ibn Jabal: "Fa iyyakum wa mabtadi'." Do të thonë, ruhuni prej asaj që shpiket. "Fa inna mabtadi'a dalala." Sepse ajo që shpiket, që është ere, që është ndryshe nga Kurani, ajo është devijim. Do thëtë, ky e thër i Muadh ibn Jabalit, kjo fjalë që e ka thonë Muadh ibn Jabali, është sahih, zinxhiri deri te Muadh ibn Jabal, është sahih edhe ka disa rrugë të transmitimit, të shumta. Nga ana tjetër, fjalët këtill, sahabet nuk kanë thonë nga mendja e vetë. Do më thonë, fjallët e këtila që të regojnë për të ardhmen, për diska që është gajbë, nuk e kanë thonë prej vetës, po me sigurie kanë dëgju prej pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Prandaj, zakonisht, fjallët e këtila të sahabeve llogariten si hadith mërfu, do më thonë hadith që e ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Pasi sahabiu nuk e thotë,
nga mendja vet një gjë të tillë. Ose e ka marrë Muadh ibn Xhebeli nga disa hadithe. Do thotë se Muadh ibn Xhebel ka transmetuar shumë prej haditheve që kanë të bëjnë me fitnet. Një prej tyre është hadithi që është i njohur, që përsëritet shumë, ku ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Badiru bil a'mal fitanan ka qita'il layl al mudlim", do të thonë paraprini me vepra të mira fitneve që do të vinë, që janë si pjesët më të errta të natës, në të cilat njeriu, do të thonë në mëngjes është besimtar edhe mbrëmja e zë si mosbesimtar, ose mbrëmja e zë si besimtar dhe në mëngjes ngrihet si mosbesimtar. Edhe ka thënë yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, dhe më thënë, ai e shet fejnë e ti me një interes të ullë të dënjas. Dhe thëtë, kë haditha dhe haditha tjera që kanë të bëjnë me fitnet, i ka transmitu Muadh ibn Xhebeli. Edhe banë vaki që në kitë fjalë janë pjesë të ndryshme që i ka dëgju prej pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, i ka bashku, dhe thëtë, në një kuptim që ai e ka dhënë. Pra në kitë hadith nuk ka thonë, e kam dëgju për nga mirin së radhonë, se më duke thonë kështu, por vetëm ka bërë paralajmërim. Dhe më thonë, prandaj në fjalët ku thot, inna min vëra i kum fitenen, dhe më thonë, pas jush, ose në kohët e më vëndshme, do të ketë fitne, në cilat shtohet pasuria kështu me radhë, ajo nuk është e mundur që ta këtë thonë prej mendjes vetë, por është diçka që e ka dëgju prej për nga mirin sallallahu aleyhi vësallem. Edhe për këto fitne, në realitet ka tregu për nga meri sallallahu alaihi wasallam në hadithet shumëta që i kemi dëgju. Një prej tyre është për shembull fjala e tij sallallahu alaihi wasallam që transmetohet në Sahihun e Buhariut dhe Muslimit. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ma të raktu ba'di fitneten e darra ala rrijali minen nisa, pra nuk ka ndë një fitne që e kam lanë pas meje, që është më e dëmshme për burrat sesa gratë. Do të thonë, gratë janë fitnja më e dëmshme që ka mbet, do të thonë, në umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu në tjetër hadith që transmetohet në Musnedin e Imam Ahmedit, ka thonë, inna li kulli ummetin fitne, pra secili ummet ka një fitne. Wa inna fitnat ummati al-mal, kurse fitnja ose sprova më e rëndë për umetin tim është pasuria. Do thon kur çtohet pasuria. Gjithashtu në hadith tjetër ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wallahi mal faqra akhsha aleikum, do thon nuk kam frikë për ju nga varfëria, por kam frikë se do t'ju hapet dunjaja ose do të hapet pasuria edhe do të garoni për ta, si që kanë garu popujt e më parshëm, dhe do të shkatrojeni për shkak të saj, si që janë shkatru popujt e më parshëm. Prandaj, dhe më thënë këtë fjalë, Muadh ibn Xhebeli, ose e ka dëgju tekstualisht kështu si është këtu, ose e ka dëgju në rastet të ndryshme prej për nga merit sallallahu aleyhi vësallem. Ka thonë, në ato fitne të më vëndshme, do të shtohet pasuria, dhe do të përhapet Kurani. Do më thonë dituria në lidhje, do më thonë dituria fetare, do të përhapet, do të zgjerohet, edhe ka thonë, do të amsojat edhe besimtari edhe munafiku. Do më thonë, do të amsoj edhe njeriu që është besimtari sinqert ndaj Allahut, edhe mëson diturin për të knaqë Allahun, edhe do të amsoj munafiku që nuk e ka qëllim knaqësinë e Allahut, për ka qëllime tjera me mësimin e diturisë. Edhe të gjitha llojet e njerëzve, do të thonë burra, gra, të vegjël, të mdhenj, shumë do të përhapet dituria, si është për shembull këtë kohë ku janë shtuar shkollat, fakultetet, universitetet, edhe në këtë dituri e marrin shumë njerëz. E marrin, do të thonë, njerëz të lloj-llojshëm, pa marr parasysh çfarë mjeti kanë. Rallë prej atyre që mësojnë për diturin fetare, më thënë, të pak të janë ata që e kanë sincerisht vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Më thënë që e kanë qëllim arritjen e knatsisë Allahut dhe
pastaj arritjen e shpërblimit në xhenet, pastaj që kanë qëllim përfitimin e diturisë dhe shpërndarjen e diturisë. Do të thonë ata janë shumë të pakt. Sidomos në këtë kohë, edhe pse edhe për kohët më parshme kanë thonë disa prej dietarëve, siç është Isa el-Hannat, thotë, e kam dëgju Imam Shabiun duke thënë, këtë dituri më parë, më thonë dhe ta të regoj kuptimin, ka thonë për para, këtë dituri e kanë kërku vetëm njerës që kanë pas dy cilësi, që kanë pas menquri dhe që kanë pas devotshmëri. Dhe nëse dikush ka pas menquri, nëse dikush ka pas devotshmëri, por nuk ka pas menquri, ka thonë, unë nuk jam për këtë dituri. Më thënë, ka qenë një devotshëm, nuk ka qenë i zgjuar shumë, edhe ka thonë, unë nuk jam për këtë dituri, le të mësojnë njerës që janë të aftë. Ose njeriu që ka qenë i aftë, i zgjuar, por nuk ka qenë i devotshëm, nuk ka qenë fetar, ka thonë, këtë dituri e mësojnë ata që janë fetar, nuk jam unë për këtë. Kurse thotë në kohën tonë, e mësojnë këtë dituri që njerës që nuk kanë asnjërën për këtyre cilësive. Më thënë, për ta mësu diturin duhet me pas menquri dhe duhet me pas fetari, por nëse është njëra për këtyne, dituria dëmtohet, edhe njerësit dëmtohen për ati që merë dituri edhe nuk i ka këto dy cilësi. Kurse në kohën tonë, është edhe ma keqë se shumë që e mësojnë këtë dituri, në realitet asnjërën për këtyre cilësive nuk e kanë. Prandaj ndodhin këto probleme edhe devijime edhe përhapen thot mendime që i atribohen islamit, të cilat në realitet janë kundërshtim shumë të madh me Kur'anin dhe Sunetin, se ose e kanë mësu diturin njerëz të cilët nuk e kanë kuptu, nuk kanë aftësi për ta kuptu, ose e kanë mësu njerëz që nuk i frigojnë Allahut edhe përhapin atë që ju pëlqen atyre. Edhe kjo është një prej çështjeve për cilat ka tregu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që janë prej shenjave të kiametit, kur përhapet dituria, do të thënë këtë mënyrë. Edhe nuk është diçka që egzon besimtarin. Do të thënë diturinë ne dëshirojmë që ta bartin me të vërtet njerëz të drejtë edhe të sinqert, të devotshëm, që i friksojnë Allahut subhanahu wa taala dhe që e kuptojnë mirë diturinë dhe e transmetojnë në mënyrën më të saktë. Kurse njerëzit e bidatit përkundrazi më shumë, në realitet është edhe prej planeve dhe komploteve që i bajnë armiqtë e Islamit. Do të thonë që të përhapet që se cili të flase për islamin edhe mos mund dallohet kush thot vërtetën e kush jo. Do të thënë që të shtohet zhurma më shumë edhe mos mund njerëzit të dallojnë kush është dietar i vërtet edhe kush e flet vërtetën. Edhe prandaj sot njerëzit gjithmonë kur i përkujton për të vërtetën, ata thonë ka hoxhallar shumë se cili thot ndryshe, nuk e dim ka të dëgjojmë kështu më radhë. Edhe kjo për këtë shkak, për këtë kuptim, dhe më thënë, kjo nuk është diçka që e gëzon besimtarin. Jo, sigur, imami sot në hutbe, qka tha, aty ku e falem gjuman, tha, sot, elhamdulillah, ka shumë hoxhallar, mundesh me shku me pyt cilin dush. Dhe më thënë, janë shumë të hoxhallartë dhe ka mundësi me pyt. Edhe kjo nuk është diçka e mirë, se në realitet shumica e atyre që pretendojnë se janë hoxhallarë, nuk kanë marrë, ose nuk kanë marrë dituri të vërtet, ose diturin nuk e kanë me qëllim të sinqert. Pra, shumica, edhe pse, nuk është, i gjithë hajri nuk ka hungë në umet, ka hajr, edhe ka dietarë të mirë, edhe ka, du thot, njerës që për cilin diturin dhe përhapin, dhe i këshilojnë njerëzit, dhe falenderojmë Allahun që nuk ka hungë krejtësisht mirësia. Mirë po, për keqardhja është se në shumicën e rasteve, ky është realiteti, se nuk e tregojnë të vërtetën, ose pse nuk kanë mësu si duhet dhe nuk kanë kuptu, ose pse nuk i friksojnë Allahut.
Edhe këtë është diçka, kjo është diçka që e ka përshkruajt Muadh ibn Jabali radhiyallahu anhu, sikur të ishte në kohën tonë. Edhe kjo na jep me kuptu, dhe më thënë se nuk ka fol nga mendja ti, po nga diçka që e ka dëgju prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë se shumë prej njerëzve do të thonë në atë kohë, çka kanë njerëzit që nuk më pasojnë. Dhe më thënë, kjo të regon se qëllimi i mësimit dituris ka qenë që të ketë xhamat të shumë, të ketë popularitet edhe të ketë pasues të shumë, edhe sot halama, halama e keqë është gjendja sot në rrjetet sociale se qëllimi i shumit, edhe atyre që flasin në emër të fesë, qëllimi i tyre kryesor është vetëm të kenë ma shumë like, më thënë vetëm të kenë ma shumë pasues edhe ma shumë përkras, nuk është me rëndësi me atë fjale, e knaqë Allahun apo e zemron Allahun. Prandaj, ata thonë, që ka njerëzit që nuk më pasojnë, kur unë e kam lexuar Kur'anin, dhe më thonë, unë kam mësu dituri, kam kry fakultet, kam diplom, pse nuk më pasojnë mu, pse nuk më dëgjojnë mu, atëherë thotë, me hum bi muttabiije, hatta e btedi alehum gajrahu. Thotë, nuk do të më pasojnë, për deri sa nuk shpiki diçka tjetër. Pra, e shohim se nëse i flasim vetëm me Kur'an dhe me sunet, është shumë e vështirë për njerëzit, nuk pranojnë, edhe shumicat refuzojnë, ose shumë prej njerëzve ndoshta edhe nuk të kuptojnë, atëherë më mirë të nxjerrim diçka tjetër. T'ju bëjmë ilahia, t'ju bëjmë manifestime me aktrime, me ilahia, me humor, e kështu me radhë, pra duke u largu prej Kuranit, edhe duke i fut në rrugë të tjera. Prandaj, du thot pa dyshim kjo, këto janë rrugë të jahudive dhe krishterve. Më thënë mënyra e thirjes në fe me këngë edhe me aktrime ose me manifestime tubime të lojlojshme për humore, për këndime, kështu me radhë, ato nuk janë rrugë të Kuranit dhe Sunetit dhe nuk janë rrugë të pejgamberve, por janë rrugë të mosbesimtarve prej jahudive, krishterve, edhe në radhë të parë që i kanë pasu ata janë rafidit, të cilët e kanë fut këtë rrugë që e kanë emërtu si rrugë islame, më thënë me këndime, edhe i quin ilahi. Në gjuhën tonë emërtojnë ilahi, arabisht i thojnë enashid islamie, dhe të këngë islame, për të bën atë të lejuar, ose për të bën të pranueshme të njerëzit, i ashtojnë atributin islame. Në më thënë, çdo gjë që është haram edhe në kundërshtim me islamin, vetëm në emërtim jashtojnë atributin islam, edhe atëherë bëhet e pranueshme të njerëzit. Kurse kjo, kjo emërtim që është i njohur të ne, ilahije, do thotë si këngë perëndie, është përkthimi më i saktë, edhe kjo, kjo është kuptim edhe më i shëmtum. Këtë pytje ja kanë parashtru edhe i Ibn Tejmijes, rahimehullah, kanë thonë, e kanë pytë se ka disa njerës që të bohen për të bërë mëkate, dhe më thonë një grupë, band, që të bohen për të bërë mëkatet mëdha, vrasje, vjedhje, ose sulme në rrugë, dhe më thonë, ose të bohen për të pi alkohol e kështu me radhë, edhe ka thonë, ka ardhë një shejkh, që është njëri i mirë i devotshëm, edhe i mbledh këta njerës i dhe ju këndon këngë, më thënë me def pa ato pare, gjampare që i thënë të ne, më thënë, i kam thënë pra nuk ka diçka të ndalume aty, ka vetëm def pa gjampare, edhe i këshilon, më thënë, gjatë kësaj muzike ose gjatë kësaj këngë i këshillon me fjalë të mira, dhe shumë prej tyre janë pendu. Prandaj, e kanë pyetur Ibn Tejmijen, a është kjo e lejuar, dhe më thënë, dëgjimi i këtyre këndimeve, këtyre këngëve, në këtë mënyrë, sepse sjell shumë dobi. Edhe, duke e ditë, e kanë thonë se nuk kemi mënyrë tjetër për t'i thirë ata për t'u pendu, përveç se kjo mënyrë. Kjo është dyshimi i njëjtë, dhe më thënë, shejtani me të njëjtën rrugë punon çdo herë, edhe në kohën tonë thonë sot nuk ki mundësi me depërtu të njerëzit pa ju ofru diçka prej asaj që ata e duan, pa ju ofru këngë ose filma ose
diçka të ngjashme. Prandaj ka thonë Ibn Taymija rahimahullah se ky njeri nuk e di rrugën e pejgamberëve, është ignorant dhe nuk ka dituri për rrugën e pejgamberëve, pasi pejgamberët i kanë thirrë njerëzit, i kanë largu prej shirkut në tauhid me lejen e Allahut. Do të thonë ata janë udhëzues që u kanë sqaru dhe për shkak tyre ata janë largu prej shirkut në tauhid dhe janë largu, kuptohet, prej mëkateve dhe harameve në ibadet edhe në rrugë të mirë, të veprave të mira. Pejgambert, me çka i kanë thirrë njerëzit? I kanë thirrë vetëm me shpallin që i ka ardhur prej Allahut. Nuk kanë shpik metoda tjera që e kundërshtojnë shpallin që i ka ardhur prej Allahut. Ka thonë Allahu, kul innema undhirukum bil wahi, thuaj, unë ju përkujtoj ose ju qërtoj me wahi, me shpallje. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë i urdhërum që t'ju flasë njerëzve vetëm me shpallje, me atë që është në Kur'an dhe pjesa tjetër e shpalljes që është suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Gjithashtu, dhe më thonë edhe për këtë, me këto argumente, me këto fjalë, pra me ajetet e Allahut, me hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me ato udhëzohen njerëzit. Prandaj thirrësit e kanë obligim që t'i përmbahen vetëm kësaj rruge dhe nëse duan që njerëzit të pendohen, t'i këshilojnë me fjalët e Allahut. Se ka thënë Allahu, ja ju helledhina amenu, tubu ilallahi taubatan nasuha, dhe thëtoju që keni besu, pendohuni tek Allahu me pendim të sinqert, të vërtet, të plot. Asa rabbukum en ju kefira ankum sejjiatikum, wa ju dëkhilakum gjennatin të gjërimin tahti el enhar. Pra atëherë nëse pendoheni, Allahu do t'ju a shlyej të këqijat, gjynahet që i keni bar, dhe do t'ju fusë në gjennetën e për cilat rjedhin lumenj. Kjo është nëzitje. Nëzitje për duke i përgzu njerëzit me atë që ka shpallë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu nëzitje duke i freksu me atë që ka shpallë Allahu. Se në vazhdim thot Allahu në këta jetë, يَوْمَ لَا يُخْزِ اللَّهُ النَّبِيُّ يَوْمَ لَا يُخْزِ اللَّهُ النَّبِيَّ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ. Dëmë thënë atë dit, Allahu nuk dhe ta humb ose nuk dhe ta zhgënjej, nuk dhe ta dëshproj profetin edhe besimtar që janë me ta. Pra Allahu nxit me përgzim për gjennet në për cilat rjedhin lumenj dhe i frikson njerëzit se atë ditë do të ketë njerëz të cilët do të jenë të dëshpruar, kurse pejgamberi dhe pasuesit e tij nuk janë të dëshpruar. Edhe thot nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, drita atyre ju, do të thon, shkon me ta drita përpara atyre dhe në të djathtë të tyre. Yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ata thon, o Zoti jon, plotsoj dritën tonë dhe falnaj gjunahet, ti je i gjithfuqishëm për çdo gjë. Do të thonë me këto ajete edhe me hadithet që janë këtë temë, nxiten njerëzit për t'u pendu dhe për t'u largu prej rrugës keqe, kurse nxitja me rrugë të tjera është në realitet vetëm ndryshimi devijimit të tyre. Do të thonë nëse janë në kanë qenë devijum në bërjen e mëkateve, ky shekh në mesadi unë gjithashtu ka thoni Ibn Taymija se a i kanë zirë prej gjunaheve që i kanë ditë, që janë haram, në bidat, që gjithashtu është gjuna dhe ata nuk e dinë se është haram. Edhe ky është devijim edhe më i madhë. Prandaj, me mënyra që e kundrështojnë Kuranin dhe Sunetin, njerëzit vetëm dëmtohen. Mirë po, pasi qëllimi është vetëm të shtohen pasuesit edhe të shtohet populariteti, atëherë, pa dyshim se njerëzit largohen prej rrugës Kuranit dhe Sunetit, vetëm me qëllim që të fitojnë më shumë xhamat edhe pasues. Prandaj, ka thonë Muadh ibn Xhebeli se do të ketë njerëz që thojnë, unë u lexova Kuranin, por nuk më pasojnë.
Atëherë, si do të bëj që të më pasojnë, të shpik diçka tjetër. Edhe ka thonë fe iyyakum wa mabtudi', pra ruhuni prej asaj që shpiket në fe, fe inna mabtudi'a dalale, sepse ajo që shpiket në fe, që është jashtë Kuranit dhe Sunetit, ajo është vetëm devijim. Kjo gjithashtu është pjesë e hadithit që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a, do thotë ruhuni prej gjërave të shpikura në fe, sepse çdo shpikur në fe është bidat. Prandaj ky dietar i madh dhe imam prej imamëve të sahabeve, Muadh ibn Jabal, i cili ka qenë një prej dietarëve më të mëdhej, se ka thonë pra me teskijet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më i ditur i këtij umeti për halalën dhe haramin është Muadh ibn Jabal. Si që është në hadith, pra hadithi thot, ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, arhamu ummeti bi ummeti Ebu Bekr, në më thënë, më i mëshirëshmi këti umeti, për këtë umet është Ebu Bekri, wa ashadduhum fi emri la Umar, edhe më i vendosuri, ose më i palukunduri në urdrat e Allahut është Omeri, wa astakuhum hajaen Uthman, edhe njeriu me turp më të sinqert është Othmani, wa aqra'uhum li kitabillah Ubay ibn Ka'b, edhe ai që më së miri e lexon librin e Allahut ose që më shumë ti e ka lexuar librin e Allahut është Ubay ibn Ka'b, wa afraduhum, ai që më së miri di normat e trashëgimisë është Zaid ibn Thabit, wa a'lamuhum bil halali wal haram, më i dituri për halalin dhe haramin Muadh ibn Jabal, ala wa inna li kulli ummetin aminan, edhe dijeni se se cili umet ka një besnik ose një sekretar, më thon, wa inna amina hadhihi al umma, edhe besniku i këti umeti është Ebu Ubejda ibn al-Jarrah radiallahu anhum. Dhe më thon, pra prej mesit djetarve atyre që mësë miri e ka njohur halalin dhe haramin, ose ai që më smiri i gjithë këtij umeti e ka njoft halalin dhe haramin është Muadh ibn Jabal. Edhe ai jep këtë këshill, pra që do të ketë njerëz që shpikin edhe ruhuni, largohuni prej asaj që shpiket në fenë Allahut, sepse çdo shpikje është devijim. Pastaj gjithashtu ka thonë Muadh ibn Jabal, ka thonë, wahdharu zeigat el hakim, ruhuni prej rëshqitjes së dietarit, se hakim dhe më thonë i urt, për është për qëllim ai i cili ka hikme. Fjala hikme, urtësi, dhe thotë mençuri që është e bazuar në dituri. Nuk është hikme ndryshimi i ligjeve të Allahut, dhe më thonë duke u largu ose lëshimi pe në fene Allahut, nuk quhet hikme, vetëm prapë. Edhe kjo është një prej këtyre që për cilat në ka paralemru Muadh ibn Jabal, dhe ka thonë do të ketë njerëz që e shohin se nuk ka pasues, atëherë thonë do të shpikim diçka tjetër. Mirë, pa ata nuk thonë ne po nxjerrim bidate, po thonë ne kemi hikme, u mundohemi të më thonë ti thrasim njerëzit me urtësi e kështu me radhë. Dhe ajo nuk është urtësi, urtësia vërtet është dituria e sakt, edhe mençuria në veprimin me këtë detyri. Se ka thonë Allahu yu'til hikmete men yasha, do të thonë Allahu ja jep urtësinë, hikmen atij që do ai, Allahu. Kujt do Allahu jep urtësi, wa men yu'til hikme faqad utiya khayran katira, edhe kujt i jepet urtësia, atij është dhënë mirësi e madhe. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, por këtë nuk e kuptojnë ose nuk e kujtojnë askus përveç se njerëzit e mençur. Prandaj ai që ka hikme është ai i cili ka dituri, dietari. Por ka thënë Muadh ibn Jabal, ittaqu zeigat el hakim, pra ruhuni prej rëshqitjes së dietarit. Sepse prej kësaj kuptohet edhe prej shumë argumenteve tjera se nuk ka njeri të pagabueshëm. Pra të pagabueshëm janë vetëm pejgamberët, të cilët i ka mbrojt Allahu prej gabimeve, pasi ata e përcjellin
mesazhin që ju ka dërguar Allahu subhanahu wa taala. Dhe ata Allahu i ka mbrojt prej çdo gabimi. Kurse përveç pejgamberve askush tjetër nuk është i mbrojtur prej gabimit, edhe secili gabon. Por si ta marrim vesh se dietari ka gabu? Dietarët kuptohet se kanë pozitë lartë në Islam, edhe kanë respekt të madh, meritojnë domethënë respekt të madh edhe nderim të madh, por ndodh që edhe gabojnë, rrëshqasin ndonjëherë. Si të kuptohet se kanë gabu? Nëse e shohim se ka kundërshtuar Kur'anin dhe Sunetin. Nëse shihet se ka thonë një fjalë që është në kundërshtim me fjalën e Allahut, ose ka thonë një fjalë që është kundërshtim me fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë nuk ka dyshim se ajo është prej rrëshqitjeve të dietarit. Edhe ajo që mbetet gjykatës është Kur'ani dhe Suneti. Fe in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul, do të thonë nëse keni mos pajtim për diçka, kthehuni për ta verifikuar ose për ta gjykuar çështjet tek Allahu dhe i dërguari i Tij. Dhe ajo mbetet përgjithmonë gjykatës, gjykues, edhe mbetet pra ligji, ligjvënia i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Edhe vetëm Allahu ka drejt me zbrit ligje, dhe Allahu i ka dhënë të drejt të dërguarit të Tij sallallahu alaihi wasallam që t'i sqaroj ato ligje që i shpall Allahu subhanahu wa taala. Domethënë ligjvënës është vetëm Allahu, kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është vetëm kumtues dhe sqarues i ligjeve të Allahut. Dhe me vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kjo ka përfunduar. Prandaj për gjithmonë mbetet Kurani dhe Suneti gjykatës edhe gjykues për çdo fjalë edhe çdo vepër që e bëjnë njerëzit, duke ditë se nuk ka njeri të pagabueshëm. Më thënë, se cili njeri do të bëjnë dhe një rëshqitje ose dhe një gabim, por dietari shumë shpejt, kur ti tregohet gabimi, shumë shpejt kthehet prej ti, kurse bidatxhia këmgul dhe vazhdon në atë gabim. Por, umetin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka eduku që tjetë gjithmonë tjetë pasuesit vërtetës, edhe mos i madhroj njerëzit, mos i madhroj njerëzit për tej pozitës që e kanë, por se cilin të vërë në pozitën e vetë, më tonë se cilin njeri në pozitën e vetë. Dietari e ka pozitën e vetë që duhet nderohet edhe të respektohet, por nuk është në pozitën e ligjvënësit. Çka të thot ai dietar? Do të bëjmë, do të thonë, do të shkojmë në atë rrugë pa marrë parasysh edhe nëse ai e kundërshton Kur'anin dhe Sunetin. Kjo nuk lejohet asnjëherë, edhe Islami është shumë i pastër prej kësaj, prej këtij mentaliteti. Do të thonë, ky mentalitet është karakteristik për fe të tjera ose për ideologjitë të tjera që e bazojnë ideologjinë dhe rrugën e tyre në mendimet dhe fjalët e një personit caktum ose një grupit caktum. Kurse në Islam nuk ka njëri të shend edhe nuk ka njëri që quhet ideolog, të më thënë që në bas të fjalëve ti formohet akidja ose menhegji e kështu me radhë, nuk ekziston ashtu njëri. Menhegji dhe akidja janë vetëm ajo që është qaru në librin Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum. Do të thonë çdo pejgamber që ka qenë para meje e ka pas obligim dhe detyrë që ta udhëzojë umetin e vet në të mirat që i di për ta. Wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, dhe ti paralajmëroj prej të këqijave që i di për ta. Më thanë, se cili pejgamberi ka pas obligim. Kurse këtë sqarim në mënyrën më të mirë edhe më të plot, më të përsosur, e ka ba pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kur e shohim se dikush bën një vepër ose thot një fjalë që është në kundërshtim të qartë me Kur'anin dhe Sunetin, nuk ka dyshim se fjala e tij hidhet për muri dhe merret ajo që është në Kur'an. Më thanë, nëse e sheh se dikush e akuzon njeriu në pafajshëm për zina, kurse Allahu ka zbrit regula të repta për këtë qështje, atëherë nuk ka dyshim se aje është gabim i ati dhe nuk është
nuk lihet libri Allahut për të arsitu në një person. Edhe kjo është menhegji i Ahlusunna wal Gjemaa, që nuk shendrohet askush. Ma dje, as njerëzit ma të vlefshëm, du më thënë, Abdullah ibn Abbasi, na ka thonë gjithashtu një shkollë madhështore, që ka thonë, kam frikë se të t'ju bjen gurë prej qieli, sepse unë ju atregoj fjallën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, kurse ju më kundërshtoni dhe më thoni, ka thonë Ebu Bekri, ka thonë Omeri. Dhe më thonë, më të vlefshmi të umetit, Ebu Bekri dhe Omeri. Ma dje, edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, nuk lejohet teprimi ose shëntrimi i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Ka thonë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ka thonë, la të tëruni, kema atratin nësara, Isa ibn Maryam, dhe më thonë, mos më lëvdoni me teprim, ashtu si që kanë teprun lëvdata, të krishtert për Isain, birin e Mërjemës, thot, fe innema anë abd, unë jam vetëm rob, fe kulu abdullahi vë rasuluhu. Thoni, robi Allahut dhe i dërguar i ti. Kjo është pozita e vërtet hak për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kurse çdo pozit tjetër që japin njerëz e ndryshëm, është gabim edhe është teprim, edhe për personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur i kanë thonë disa njerëz, ente sejiduna u ebnu sejidina, ti e zotria jon edhe i biri zotrisë son, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kulu bi qawlikum, wala yastajriyannakum ash-shaytan. Do të thonë, thuni fjalë të sakta dhe mos t'ju mashtroj, mos t'ju tërheq shejtani. Edhe ka thonë, ana Muhammed ibn Abdullah. Un jam Muhamedi i biri Abdullahit. Kjo është e vërteta, do të thonë, aspektin e dunjas. Ka thonë, un jam, ka thonë, ana Abdullahi wa rasuluhu. Un jam robi Allahut dhe i dërguar i tij. Kurse kjo, do të thonë, kjo është pozita e vërtet në aspektin e fesë. Pra edhe i dërguari Allahut është i dërguari Allahut, mirë po është një prej robërve të Allahut, edhe nuk i takojnë ati cilësi të Perëndis, të Zotit. Më thënë, aja është një prej robërve të Allahut, por Allahu e kam bivlerësu duke ja dërgu Islamin, duke ja dërgu Kuranin. Ka thonë për nga mirë i sallallahu se ma u hibbu en tërfeuni fauka menzileti allati enzeleni Allah. Dhe më thënë, nuk duat që të më ngrinim bi pozitën cilin më ka vendosur Allahu. Po, ka thënë një prej ekstremve në sufizm, el-Busiri, ka thënë, duke folë për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, i ka thënë do vargje, thot, ja akram el-khalqi, ma li eludhu bihi, siwaka inde hululil hadithi l-amemi, ka thënë, o, krijesa më e vlefshme. Kujt ose te kush të kërkoj stre përveç të ti, kur më ndodhin vështirësitë e mëdha, fa inna min judika ad-dunya wa darratuha, sepse prej mirësisë tënde ose prej bujarisë tënde është dunjaja dhe çka ka në të, wa min ulumika ilmu al-lawhi wal-qalami, edhe prej diturisë tënde është dituria e lëuhit dhe kalemit. Do të thonë këto i ka thonë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që do më thanë se nuk kalon asgjë për Allahun. Thot, kujt, te kush të kërkoj mbrojtje ose strehim përveç se të ti? Pra as te Allahu, as te askush tjetër. Që kanë thonë disa dietar, nëse vendoset këtu emri Allahut, atëherë këto vargje janë të sakta. Nëse, do më thanë, thot, ja ekrem el khalq. Ka thonë një prej dietarve, nëse thot, ja khaliq al khalq, o krijues i krijesave, atëherë çdo gjë që vjen pas është e saktë. Se thot, kujt i kërkoj mbrojtje përveç teje kur kam vështirësi të mëdha, se prej bujarisë tënde është dunjaja dhe çka kanë të, dhe prej diturisë tënde është dituria e lëuhit dhe kalemit. Do të thonë këto janë cilësitë e Allahut, ai ja ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka edukuar umetin e tij që mos ta ngrenë mbi pozitën që e ka. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prandaj sahabët, do të thonë kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, askush nuk është çu në kom. Edhe pse ai është realist, ai është zotëria e krijesave. Do të thonë më i miri i gjitha krijesave është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirpo nuk ka leju, do thotë sahabët nuk janë çu sepse e kanë ditë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e urren që dikush çohet në kom për ta.
edhe nuk kanë lëviz prej vendit, kur ka ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe madje, kur njëherë ka qenë i smur, ose dhimt, dëmë thanë, pas luftës Uhudit, nuk ka mund të falet në kamp, është falur ulur, kurse sahabët janë falën në kamp, pas ti. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka bën me shenjë që të ulen, dëmë thanë, mostrim, edhe ju ka të regu se mbretrit e mexhusive, ose të Persis, rrin ulur, kurse njerëzit, dëmë thanë, i rrin ati për para në kamp. Edhe ka, prandaj e ka ndalu që kur tjetë imam i ullur, atëherë mos t'i rrinë gjematin kompa, edhe ata t'ullen njësoj siguraj. Edhe kjo, thëtë Sheikh Rabia, kjo është abrogu, do më thënë, edhe në qëse imam i falet ullur, prapë gjemati lejot t'ashtë falen kom, mirë pa ajo ka qenë fazë e edukimit të umetit, se mos t'ngrijet askush mbi pozitën. Atëherë, kur e kuptojmë këtë, që kjo është edukata e muslimanit në lidhje me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çka mund thuhet për dikën tjetër pas tij? Kuptohet se nuk i lejohet njeriu që ta marrë një person për të pagabueshëm edhe ta pasoj edhe në hak edhe në batil. Atëherë, do të thënë kuptohet se njeriu i tillë është sikur mushrik. Dhe më thënë, e ka edukatën e mushrikve, të cilët kanë thanë, unë do të jem me këtë popull, me këtë fis, kanë thanë, vëma anë illa min guzeje, in gawet, gawetu, vë in tërshud, guzejetu ërshudi. Ka thanë, unë jam prej guzejes, dhe më thënë, prej asaj familje, ose ati populli, edhe në qëfë se guzeje, devijojnë edhe unë devijoj. E në qëfë se udhëzojnë edhe unë udhëzojnë me ta. Më thënë, kjo është gjendja e mushrikve, gjahilietit. Këtë mentalitet e kanë pas. Kurse islami ka pastru këto mentalitete dhe këto ideologi. Kështu që muslimani duhet ta di se e ka pra ligjin e Allahut që është i pandryshueshëm edhe i pagabueshëm. Kurse njerëzit mund të bëjnë gabime, dhe njëherë e qillojnë, dhe njëherë gabojnë, nëse fjala e dikujt bie ndesh me fjalën e Allahut ose fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë fjala e tij hidhet në mbeturina dhe merret ajo që është e vërtetë. Sepse prandaj Allahu e ka përfunduar ligjvënien, e ka plotësuar fen, edhe nuk ka lejuar që askush tjetër të ndryshojë dëmë thënë diçka në fe, si ka thënë Allahu për mushrik, dhët em lehum suraka, u shara'u lehum minet din, ma lem ja dhe mbi hilla, a mos kanë ata ortak, dëmë thënë të Allahut, që ju vendosin ligje në fe, ato që Allahu nuk i ka leju, por thëtë Allahu, alaula kelimetul fasli, le kudhi e bejnahum, dëmë thënë mos të kishte qenë premtimi i caktuar i Allahut, pra për ditën e gjykimit, do të kishte përfundu që është i atyre, wa inna dhalimin e lehum adabun elim, kurse të padrejtit do të kenë dënim të rand. Pra qëllimi është se duhet me pas kujdes se dituria është përhap shumë, diplomat, shkollat, fakultetet janë përhap shumë, edhe kur njeriu flet si pas Kuranit dhe Sunetit, fjala ati është e pranueshme. Në qofë se flet diska tjetër, pa marë parasysh sa pasues edhe sa për krahës ka, duhet, du më thanë, nëse kundrështon Kuranin dhe Sunetit, ai kundrështohet, pa mërë parasysh kush është. Nëse është fjallë ati në pajtim me Kuranin dhe Sunetin, atëherë është i respektuar dhe i nderuar. Në vazhdim, thëtë imam Ajurri, rahimahullah, akhberana al-Firjabi, kal, akhberana al-Hasan ibn Ali al-Halwani bi Tarsus, sanat e 33 e 200. Pra, kjo është prej precizitetit transmitimit, ka thënë Firjabi, më ka të regu Hasan ibn Ali al-Halwani në qytetin Tarsus, vitin 233. Kal,
سمعت مطرف ابن عبد الله يقول pra kam dëgju mutarrif ibn Abdullah të thot سمعت مالك ابن أنس إذا ذكر عنده الزائغون في الدين يقول دم ثن مالك إمام ماليكو kur janë përmend para ti të devijuarit në fe ka thon قال عمر بن عبد العزيز كفان عمر بن عبد العزيز سن رسول الله صلى الله عليه وسلم وولاة الأمر من بعده سننا pra për nga meri صلى الله عليه وسلم ka bërë një rrug një sunet edhe ata khalifat që ishin pas ti thot el akhdhu biha ittiba'u li kitabillah ta'ala wa istikmalun li ta'atillah ta'ala thot pasimi ati sunetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe khalifëve të drejt, është pasim i librit Allahut dhe plotësim i bindjes ndaj Allahut, wa kuwetun ala dinillah, edhe fuqi dhe vendosmëri në fejnë Allahut. Lejse li ahadim minë lëkhalki të ghiruha, askush prej krijesave nuk ka drejt ta ndryshoj këtë sunet, wala të bdiluha, ose ta zavendsoj, wala në nëvër, fi shejin khalefeha, edhe nuk i lejohet gjithashtu as të shikoj diçka që e kundërshton këtë sunet. Men i hteda biha, fe hu e muhtedin, kush udhëzohet si pas këti sunetit, aja është i udhëzuar, wamen i stensara biha, fe hu e mensur, kush kërkon dim edhe fitore për mes këti suneti, aja është fitimtari dhe indihmuari, wamen tëra këha, i tebe a gajra se bilil mu'minin, kush largohet prej këtij suneti, ai ka ndjek rrugë tjetër nga rruga e besimtarve. Wa wallahu Allahu ma tawalla, dhe Allahu e lë të shkojnë atë rrugë që e ka zgjedhur. Wa aslahu jahannam wa sa'at masira, edhe e fut në xhehenem dhe sa vend i keq është ai. Kjo është fjala e Omer ibn Abdul Azizit rahimahullah, edhe nuk ka dyshim se është nxjerr prej teksteve të Kuranit dhe sunetit. Pikrisht, si ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa men yusaqifi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Do të thonë kush e kundërshton të dërguarin pasi i bëhet i qartë udhëzimi. Pra kush e kundërshton sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa yattabi ghayra sabil al-mu'minin, edhe ndjek rrugë tjetër nga rruga e besimtarve. Do të thonë ndjek tjetër rrugë nga rruga e khulafa'ir rashidin edhe sahabeve përgjithësi. Nuwallihi ma tawalla, elam nat rrug ose ja hapim at rrug, wa nuslihi jahannam, edhe e fusim jahannam, ose et masira, edhe ajo është vend shumë i keq. Kjo është fjala e Allahut. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë aleikum bi sunnati, pra kapuni për sunetin tim, wa sunnati al khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, edhe sunetin e khalifeve të drejtë dhe të udhëzuar pas meje. Kapeni fort, mbajeni me dhëmpall dhe ruhuni prej kundërshtimit, do të thonë prej gjërave të shpikura në fe, se çdo e shpikur është bidat dhe çdo bidat e ka përfundimin në xhehenem. Prandaj selefi e kanë kuptuar këtë domethënie madhështore, edhe prandaj kanë thënë, për shembull sikur ka thënë Imam Zuhri, kapja për sunetin është shpëtim, edhe dituria largohet shumë shpejt, dhe më thënë duke vdekur djetartë. Prandaj thot freskimi, rifreskimi dituris është qëndrimi i paluhatshëm në çështjet e fesë dhe në dunja, kurse kjo, e gjitha kjo largohet me vdekjen e djetarve. Edhe prandaj pra prej sunetit të Khulefaj Rashidinve është kapja e fort pas librit Allahut. Të më thënë, kjo është prej sunetit të Khulefaj Rashidin, të cilët në gjitha qështjet e fes, në qështjet e politikës, në qështjet e gjykimit, nuk kanë lëshu asnjë fije prej librit Allahut, subhanahu wa ta'ala. Edhe nuk kanë lëshu asnjë fije, asnjë qime prej sunetit për nga merit sallallahu aleyhi wa sallam. Pastaj, kanë ardhë tjerë që kanë kundrështu rrugën e Khulefaj Rashidinve dhe kanë shpik pun tjera që janë kundrështim me Kuranin dhe
sunetin. Po ashtu prej sunetit Khulafa Rashidinve është ruajtja ose kujdesi i madh prej shpikjeve në fe. Do të thonë që nuk kanë leju asgjë të shpiket që nuk ka qenë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe besoj që e dini dilemën e madhe edhe vështirësinë që e kanë kalu sahabët kur është dash të shkruajnë Kur'anin. Do të thonë janë friksu, mos bëjnë diçka që nuk e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Megjithëse pastaj pas konsultimit edhe debatimit kanë ardhur në përfundim se ajo nuk është diçka e re që nuk e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por është vetëm mbrojtje prej humbjes të Kur'anit për shkak të humbjes të hafizave kështu me radhë. Por në përgjithësi tregon çfarë bindje dhe çfarë menhexhi kanë pas sahabët. Edhe Khulafa Rashidin, sidomos, sa shumë ka qenë të kujdesshëm, rahimahullah. Kurse sot shohim njerëz cilët nuk mund të krahasohen as me një qimet këtyre njerëzve, që dëmë thonë vlerë, por ata bëhen, dëmë thonë i logaritin njerëzit si kur udheqës të pagabushëm, që nëse sot del ti edhe thu se filani ka gabu këtu, atëherë sulmohesh, dëmë thonë, bëhet me të vërtet, si i thonë terrorizëm ideologjik, që nëse thot ti se filan hoxha që e dojnë njerëzit ka gabu, edhe gabimi i tij është, dhe më thënë, bazë të këtyre argumenteve, atëherë sulmohesh, edhe postrohesh, edhe me gjitha shpifjet, edhe me gjitha kurthet edhe komplotet, që vetëm të heshtet, dhe më thënë, e vërteta mos flitet, edhe të mbetet ajo e pavërtet. Gjitha këto devijime edhe bidate ka ndodhë për shkak të teprimit, për shkak të teprimi që po e përmendim, pasi Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë, kul ja ahlel kitabi la taghlu fi dinikum ghajra al-haq, thuaj o i thtarë të librit, pasues të Biblës dhe më thonë, mos e teproni në fejnë tuaj për atë që nuk është e vërtetë. Pra, kjo është këshill për ahlul kitab. Jo, pra, çka të themi për musliman, të cilët thonë se e pasën Kur'anin dhe sunetin, atëherë kjo këshill duhet tjetë shumë ma e fuqishme, që mos të prohet, mos të bëhet ekstremizm edhe fanatizm për asnjë njeri, por fanatizmi edhe bindja e plot tjetë vetëm ndaj Kur'anit dhe sunetit edhe askush tjetër. Ka thonë, pra thot këtu Amer ibn Abdulaziz, men ihteda biha fe hue muhtedin, pra kush udhzohet si pas sunetit me Amerit Selavansëm dhe Khulefar Rashidinve, ajo është i udhzuar. Kjo është, si që thamë në hadithet e shumëta që ka thonë me Amerit Selavansëm, ka puni për sunetin tim dhe sunetin e Khulefar Rashidinve. Pastaj thot, women isten sarabiha fe hue mensur, kush kërkon fitore për mes pasimit Kuranit dhe sunetit, ajo është indihmuari dhe ajo është fitimtari. Gjithashtu, si ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifatu min ummeti dhahirina ala al-haq, do të thonë një grup prej umetit tim do të vazhdoj gjithmon nga dhënjimtar në të vërtetën, gjithmon do të thonë fitimtar dhe të dominant me të vërtetën. La yadurruhum men khadhalahum hatta yati amrullah, do të thonë ata nuk i dëmton askush, asaj që i kundërshton, asaj që i zgënjen ose i tradhton, derisa të vi urdhri Allahut. Do të thonë derisa Allahu të urdhërojë që të largohet Kurani përpara kiametit, do të thonë deri në atë moment vazhdimisht ka njerëz që e përcjellin, e pasojnë Kuranin dhe Sunetin dhe janë fitimtar gjithmonë me të vërtetën. Edhe më në fund thot Imam Azhurri rahimahullah, thot hadathana Abu Muhammad al-Hasan ibn Alluya al-Qattan qal hadathana Asim ibn Ali qal hadathana Al-Layth ibn Sa'd an Yazid ibn Abi Habib an Bukair ibn Abdullah ibn al-Asaj an anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qal
Pra nga Omeri radhiallahu anhu transmetohet se ka thon inna nasan yujadiluna bishabihi al-Quran. Ka thon ka njerëz që ju polemizojnë me ajetet që janë mutashabih prej Kuranit. Fa khudhuhum bis-sunan. Pra përgjigjuni me sunet. Fa inna ashabe sunan a'lamu bi kitabillah. Sepse njerëzit që e din sunetin janë më të dishëm për librin e Allahut. Kjo fjalë, ky transmetim prej Omerit radhiyallahu anhu është i dobët. Zinxhiri i transmetimit. Mirë po, të gjitha këto fjalë janë me argumente shumë të qarta dhe sahia prej Kuranit edhe prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dini se ajetin surës Ali Imran që kemi përsëritur shumë herë, Allahu ku tregon për ajetet e Kuranit që janë disa të shkoqitura në detaje, të sqaruara në detaje, dhe disa janë të përgjithshme që kanë më shumë se një kuptim. Edhe Allahu ka thonë se ata që kanë devim në zemër i marrin ato që janë jo krejtësisht qarta. Edhe kjo është fjala e Omerit radhiyallahu anhu. Gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur ti shihni ata njerëz që flasin me ajete jo krejtësisht qarta, ata janë këta që i ka emërtu Allahu, prandaj ruhuni prej tyre. Prandaj ka thënë Omeri radhiyallahu anhu, ka disa, domethënë në këtë transmetim, edhe pse si transmetim është i dobët, po kjo fjalë është e vërtet, se disa njerëz do t'ju polemizojnë me ajete jo krejtësisht qarta, që nuk janë qarta për shumicën e njerëzve. Por, thot, përgjigjuni atyre me sunet, me hadithe, sepse hadithet janë më detajuara. Dëmë thënë, hadithi është shpjegimi Kuranit. Edhe prandaj thot se njerëzit që kanë dituri për sunetin janë më të ditur për Kuranin. Kuptohet se Allahu i ka thonë pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ta kemi zbritur Kuranin që t'u sqarosh njerëzve se çka u zbret atyre. Dëmë thënë, gjithë Kuranit, tefsiri i Kuranit gjendet në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Prandaj kur dikush mundohet me argumentet përgjithshme ose jo të drejt për drejta të fuset dyshime e kështu me radhë, përgjigja ndaj tij bëhet me argumente të detajuara, do të thënë që e shpjegojnë edhe atë përgjithësim, edhe që shpjegojnë në përgjithësi, do të thënë e shpjegojnë librin e Allahut edhe e shpjegojnë fenë e Allahut të lartësuar. E lusim Allahun që të na jape sukses për atë që e do Allahu, që të na jape dituri të saktë dhe vepra të mira, të na forcoj në fenë e tij të drejtë, në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, dhe të na largoj prej çdo fitne devijuese, edhe ato që janë të dukshme edhe ato që janë të panjohura për shumë njerëz. Si dhe e lutim Allahun që të na mundsoj të amrim Ramazanin edhe të agjerojmë atë me iman dhe shpresë në shpërblim, dhe të falemi gjatë Ramazanit me iman dhe shpresë në shpërblim, që të jemi prej atyre të cilëve u falen të gjitha gjunahet edhe shpëtojnë prej zjarit të xhehenemit. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.